Uashingtoni, i cili krenohet me qasjen që ofron për të gjithë, është më i bllokuar se kur më parë. Ne ecim këtu pothuajse çdo ditë, kështu që kjo po na thyen zemrat. Një perimetër i gjerë sigurie është vendosur rreth Kapitolit, nga ndërtesa e gjykatës së lartë deri te shëditoria kombëtare e Uashingtonit. Një befasi për vizitorët, një tronditje për banorët si Steven Ching, i cili sapo u kthye në shtëpi pas 6 muajsh dhe mësoi se është mbyllur një pjesë e shtegut që ai zakonisht e shfrytëzon për të vrapuar. Ky është oborri i Amerikës. Njerëzit gjithmonë dalin në shëditorën kombëtare. Këtu ne bëjmë festimet e katër korrikut. Këtu bëhet inaugurimi normalisht dhe ta shohësh tani të rrethuar me gardhe është shumë trishtuese për mua si amerikan. Pra, ndërsa gjyqi ndaj ish-presidentit Trump brenda në Senat po vazhdon, jashtë publiku është i ndarë nga ndërtesa e Kongresit me një gardhë mbi 2 metra të lartë, të mbuluar me tela me gjemba. Ky është një gardh i madh. Pamje televizive nuk e pasqyrojnë me saktësi këtë realitet. 7000 trupa të armatosura të gardës kombëtare janë të rreshtuara pranë gardhit së bashku me automjetet e tyre taktike. Ata do të qëndrojnë këtu deri në mes të marsit me një kosto që sipas Pentagonit është rreth 483 milion dollar. Unë jam e kënaqur që ata janë këtu duke mbrojtur qytetin tim që unë e dua. Kam shumë ndjenja për dislokimin e tyre këtu verën e kaluar kur prania ndihej e mbingarkuar dhe e panevojshme. Edhe tani kam emocione të përzira për këtë dhe kjo është e çuditshme. Verën e kaluar u vendosën bllokime dhe gardet e ngjashme gjatë protestave të lëvizjes Black Lives Matter. Tani është e vështirë të shijosh një pamje të plot nga afër të shtëpisë së bardhë. Ndryshe nga sulmi i 6 janarit në Kapitol, tani mbi zotron një qetësi e frikshme. Ditët e para të gjyqit ndaj ish-presidentit Trump në Senat sollën një numër të vogël protestuesish. Ata janë të heshtur, por me mesazhe të forta. Bota po i ndjek me vëmendje zhvillimet këtu, ndërsa kërcënimet e sigurisë kanë transformuar pamjen fizike të Washingtonit. Ish eksperti i FBI-s për terrorizmin Brian Lynch tha për zërin Amerikës se masat e sigurisë kanë një mesazh të qartë. Ajo që ndodhi më 6 janar nuk do të ndodh, nuk mund të ndodh më. Dhe së dyti mendoj se bota duke parë atë që ndodhi më 6 janar këtu, mendon se kjo mund të ndodh kudo. We will be making significant changes to our operations. Shefja në detyrë e policisë së Kapitolit, Yogananda Pittman, thotë se disa pjesë të gardhit mund të jenë të përhershme. Megjithatë, kryebashkiakja e Washingtonit, Muriel Bowser, shkroi në Twitter se kur të vijë koha e duhur, gardhet do të hiqen. Brian Lynch thotë se forcat e rendit, bazuar në vlerësimet e arshme të sigurisë, do ta dinë se kur është koha për heqjen e barrierave.